Të nderuar shikues, ne rikthehemi transmetimit të drejtë për drejtë të debatit në pjesën e dytë dhe zoti Saljani besoj se ka pasur mjaftuar shumë minuta për të menduar. Gati? S'kërkova asnjë minutë për të menduar. Uandam ne për komoditetin tuaj. Mendoj gjithkohon shumë mirë bot që e kamuflonin dhe pjesën e nevojës tuaj si nevojë time, nevojës tuaj për reklam, se kështu funksionon kjo hapësirë, po hapësira televizive. Për t'ju përgjigjur edhe një herë, mendoj që po, për të qenë qartë. Ne jemi dëvonuar në bashkim. Kam kaq kohë që them duhet të bashkohemi. Personalisht unë kam shkuar në fushat, kam drejtuar në fushat, edhe kam fituar aty ku kam qenë. Fatmirësisht. Pra nuk është se unë kam pritur që të më ofrohet një gjë për të qenë. Unë them duhet të bashkohemi, dhe pasi të bashkohemi, hapi tjetër, pra nuk duhet të bashkimin vetvete, nuk na sjell në fitore, se këta që kaq sa jemi. Ne duhet të bëjmë bashkim, si inform që Partia Demokratike pasaj të ridimensionohet, të ribëhet, të rikonceptohet, po ja u them nga fillimi, për të hapur drejt figurave që kanë profil tjetër, drejt njerëzve që kanë fituar, po themi me punë në tyre kredibilitetin, dhe ja u ka certifikuar, po që e kështu kredibilitetin publiku, duhet hapemi drejt profesionistëve, duhet hapemi drejt rinjve, drejt diasporës e tjerë e tjerë. Por ne ç'po bëjmë hapin e parë, dhe këtu bie dakord, me një pjesë të analizës, edhe që bën gjithë, po edhe Sulo, me qenë se nuk e përmenda me emër, edhe Arjoni, që pse nuk bashkohemi. Po, kjo është edhe pyetja ime, në fakt. Që edhe ju jeni i paqartë? Do vi dita, jo, nuk jam i paqartë. Unë jam i qartë dhe do të marrë vendimarrjen time dhe do vi po këtu do flasë, dhe do komunikoj me ju. Unë jam duke folur me të gjithë kolegët e grupit dhe dua të kuptoj, dhe kur të kuptoj, do vi këtu të ju da them. Çfarë i pengon palët në Partinë Demokratike që të fokusohemi tek vetja dhe të mbyllim këtë proces bashkimi ose këtë proces ndarje? Kjo ishte pyetja dhe nuk ishte kaq nominale për ju individualisht. Këtë grup i cili është papozicionuar, çfarë pengon? Po ju them edhe një herë tjetër, unë nuk po e kuptoj edhe sot e kësaj dite, edhe sot që po flasim. Në fakt nuk është se ja duket besuar, unë personalisht nuk të besoj me këtë që nuk e kuptoj. Pengesa, jo nuk e kuptoj. Dhe do vi do ta them, jo nuk e kuptoj prap. Po ju them, çfarë shon mbledhje dhe shkrirja që ka ndodhur praktikisht në aksionin opozitar me mungesën e bashkimit të plot të gjithë opozitës, unë nuk po e kuptoj se kush e pengon. Shkrirjen e kemi parë vetëm në parlament, dhe se janë një fakt, ju jeni i vetmi që jeni rikthyer në seli, ndërkohë të tjerë nuk janë solidarizuar as poshtë balkonit, po nuk shkohen se rikthyer. Ju me lini mund të kuptoj që po pengohet bashkimi jo vetëm për jush, po pengohet edhe nga rithemelimi. Unë jam duke thënë atë që thash, unë nuk po e kuptoj se kush e pengon, por ditë ju them që nuk e di, edhe po e gjetët se unë nuk drejtoj opozitën. Unë jam një prej deputetëve të opozitës. Ne po flasim politikisht. Politikisht ka këto. Çfarë e pengon? Dhe këtë po them, edhe nga vetja, dhe përgjithësinë po nis nga vetja. Çfarë na pengon? Përfshi dhe mua. Zoti Neza ka të drejtë logjikisht të interesuar ditë përgjigjen se. Jo, nuk e di. Unë si interesuar nuk e di. Unë po them. Ne lexojmë realitetin. Do të thëjë kënë. Do të thëjë kënë. Partia Demokratike e Shqipërisë, përfshirë dhe mua, elita e saj, deputetët e Partisë Demokratike janë përgjegjës nga unë i pari, dhe prandaj po e them që ne nuk po mblidhemi për të mbyllur një proces që është ose bashkim ose ndarje. Po, por marrja e përgjegjësisë në këtë forum dhe me akulpa nuk është amnisti për ju. Të them vetëm një çështje është këtu që edhe këtu te bashkimi gjërat janë të qarta. Zoti Saljani duke qenë ka konflikt interesi, prandaj nuk e them. Aman më dënoni. Ka konflikt interesi, thashë. Të dënoj atë bave pasaj. Ka konflikt interesi, më dhe nuk e thotë se nuk mund ta mbetim jep dënim. Edhe gjë në proces, jep dënim. Nuk do të ishit 15 ditë. Edhe gjë në proces, nuk është gjë e politikanëve, nuk është gjë e lojës politikare. Të dalin tani të thotë që nuk atje ai po militon, po shkon te zotë te partia që drejtohet te formacioni që drejtohet nga zoti Berisha. Tani edhe sigurisht që ruan brenda konflikti interesit, më thotë që zoti Berisha e ka problemin ose një pjesë e kolegëve të mi nuk e ka ndarë mendjen. Jo, më nuk e kam ato, po them të gjithë. Sulo, ju po më thoni që secili individualisht është kaq i kujdesshëm për sikletet personale. Jo sikletet personale, shikoj albasisht. Këtu kemi një presion të faktorit ndërkombëtar për të mos u bashkuar me zotin Berisha. Pas fjalës. Pra, një pjesë e deputetëve të që ti quajmë të mbështetës zotit Bardhi janë të udhëzuar nga faktori ndërkombëtar, ambasada amerikane posaçërisht. Për këtë lloj sikleti e kanë. Një është kjo.
dhe nuk gjen guximin. Ky nda, kjo është politika, do dalësh me guxim, ose do dalësh, do thuash non grata. Kjo është ndarje mendjes që i thash, jo vetëm të vetë të bëjë mos vetë të bëjë. Barikada e vetme që i pengon apo lista e arsyeve vjen për tek saj. Vë vjen edhe për te, se çfarë ndodh? Këta duan që të bëjnë deputet kur Berisha të bëj listën. Dhe ndërkohë nuk dalin e të thonë. Ja që pastaj një sikletë nuk e njohin Berishën sekretar. 2. Dhe Berisha nga anë vet ka problemet e veta dhe bëri themelimi. Se këta e bën një hap në bashkimin të parlament. Në Berisha me gjithë rithemelimin e tij nuk duhet të mbante kryesinë e vetëm atyre që nisin në 8 vjetorin. Na do duhet kishte një hapje dhe shkrirje edhe me kryesinë. Duhet të bënte atë asamblen apo kongresin e jashtë, kuvendin e jashtëzakonshëm të themi të bënte një organizim, një përfshirje për secili me votim, sigurisht, për ardhin e deputetëve, se janë, siç tha Saljani, elita e partisë, e kupton, kanë aksionet e tyre, është investuar për ata, ata kanë konciell kontributet e tyre, dhe duhet që ti të gjende mënyrën e strehimit të tyre politik me kontribute, duke bërë një gjysmën e asaj mini platforme, gjitha Saljani, pra një rithemelim, rikonceptim, rihapje, të gjitha ato quen, pas të emrat, po organizimi duhet ishte tilë, pra kanë qenë, janë të dyja krahët problemet. Gabime në tërsi. Me afrimin e zgjedhjeve që tha Beni, kjo gjë do të bëhet më evidente dhe do bëhet më problematike dhe do ngelet rrugës. Pra do njerëzit, deputetët do thotë do ngelet rrugës sepse nevoja do të jetë më emergjencë, do jetë më imediate. Në shtot kurti llogarive. Llogarit do nxjerrin shumë njerëz se do futen në kurtin llogarive. Dhe do nxjerrin shumë njerëz në kurtin llogarive do djegin shumë vetë. Llogarit do djegin shumë vetë. Do të dalin nga loja njerëz atë. Po jo, do harrojnë në tekstin politik. Edhe këto qendrimet politike do shikojnë interesat. Dhe kjo do t'i zbehi këta si prandaj ju pyeta, a janë të kushtozuar nga interesat dhe sikletët personale? Zoti Andoni? Jo, duhet të vazhdoj logjikën e zotit Sulo. Shikoj tre element qartë ke kjo. Elementi parë është elementi dëshmërisë ke Partia Demokratike. Çfarë? Shoh që përveç ca zërave të veçantë, askush nuk artikulon 2008-ën. Çfarë? 2008 është shkaku që Shqipëria po shkon kështu siç po shkon. Dhe në qoftë se do ishte ky sens, ata do tregonin hapin e parë që kishte një sens mbi hallet e përgjithshme. Tha diçka shumë interesante që ata arritën u bashkua pjesa poshtë dhe ky është lajm jashtëzakonisht i madh. Po ky ishte momenti që Zoti Berisha i pari dhe Zoti Basha nga ana tjetër duhet të rriqeshin ndershmërisht dhe të alinin Partinë Demokratike. Kanë marrë çdo gjë të mundur nga Partia Demokratike. Duhet të rriqeshin për të lënë skalionet e reja të Partisë Demokratike. Sot janë donë, a besoni se kjo është një kërkesë e vlefshme ende në kushtet ku janë palët? Kjo ishte forca. Jo, kjo ishte forca e rreshtave ke Partia Demokratike. Forca e vullnetit për të treguar mjaft nuk mund shkohet më kështu. Një forcë që nuk mund demonstruar në votë. Dhe treta është hija e 8 janarit. Ajo hije është hije shumë e thellë, ne nuk e shohim, por unë besoj që ajo hije është hije shumë e madhe. E para që nuk e kështë bërë mea kulpa, dhe dyta nuk janë nxjerrë mësime. Në qoftë se këto tre element do bashkoheshin, këta njerëz të Partisë Demokratike, ata tetë që janë ke bashkë, të thoshin, mjaft se na çove këtu ku na çove. Pjesa tjetër, të thoshin, zotit Berisha, urdhëro bujrën parlament, po vendi jote është atje. Unë besoj që ishte momenti që Partia Demokratike ta kalonte. Dhe besoj që këto gjëra ata i dinë shumë më mirë se ne, po mungon ai vullneti. Dhe sa të kalojnë akoma më shumë javë, do dalin kalemat në dorë. Dhe është kalemi vitit 2025 që ka për ta zbehur gjithë. Do të nisin kalkulimet edhe zbehen. Su Saljani, si e mendoni, ju a përmendit 2008-ën, që në fakt rallë përmendet duke e parë si gjenezën e problematikave për të arritur edhe tek 8 janari që ndoshta është një lloj kompleksi ose hije që pengon sheshimin e palëve, ose një në listën e pengesave. Në lidhje me ndryshimet kushtetuese të 2008-s, ne kemi propozuar që në 2017-ën pothuajse zhbëri në tyre me paketën e asaj që quhet Republika e Re. Pra si parti politike, po themi, si PD. Ndërkohë që personalisht u ka mbajtur qendrim për hapjen e listave poshtë në 2017. Dhe ka pasur je për një zonë, po un kam qenë që edhe jam që duhet të jetë të hapje listash dhe një zonë zgjedhore që vota të jetë e barabartë kudo. Po tani ç'a ndodh? Nga ajo që kam propozuar si zgjidhje
në mendimin tim në të kaluarën dhe që ka marrë kundërshtinë ashpër dhe publike të Zotit Basha, sepse ka thënë që hapja listave sjell njerëz me rekorde kriminale, fut njerëz involvon para në zgjedhje etj etj. Gjithë ato elementë tani e ka propozuar vet. Dhe propozimi tani i po themi këtij modeli zgjedhor, po e quaj kështu, është problematik sepse ka bishtin mbrapa. Pra kjo bëhet vetëm nëse merr primi Rama, por duket sikur jemi në kushtet e impazarit. Nëse ky është një propozim për sistem zgjedhor me një listë, me një zonë zgjedhore, proporcional kombëtar, me lista të hapura, pa diskutim që ti bashkangjitet propozimet që ne kemi bërë shumë kohë përpara. Por nuk më duket se jemi në këto kushte. Po kjo është e pamjaftueshme ndërkohë për të zhbërë ato që janë ndryshimet e 2008-s. Pra këtu kemi të bëjmë pasaj me një propozim për një rikonceptim të gjithë ngrejnës kushtetuese për të dhënë zgjidhje. Ne jemi ende në arnime dhe fatkeqësisht në kushtetutë hyjmë her pas here duke ndryer për çfarë do lloj modeli ka, për çfarë do lloj çështje. Në lidhje me pjesën e logjikës së fat që tha Arioni për të ribashkuar ose shkrirë. Që tha Arioni pak më parë që po bën llogari për të bërë deputet. Nëse do të ishte kështu, do kishin shku të gjithë aty, sepse duket se ku janë votat. Pra nuk po shoh që ka një llogari se kush do të bëhet deputet, po ka një përpjekje për të thënë prit të them edhe tjetër. Realiteti ai mund të ketë katër pesë, presën e ka ai se nga kaq në kaq ti di logjikën ashtu, nëse ai kanë mbetur. Nëse bëhet logjika për të bërë deputet, sidomos njerëz që kanë edhe kanë tregu që kanë votën edhe në terren, bëhet logjika e bashkimit. Ne po themi ja do të bëjmë një bashkim mbi bazën edhe të disa parimeve, po edhe mbi bazën e disa ndasive që kemi me njëri tjetrin për të vazhduar. Po pra, sepse logjika e kësaj këtij bashkimi është duhet të jemi duke bashkëtuar me diferencat që kemi me njëri tjetrin. Dhe për të arritur në këtë konkluzion, unë mendoj që jemi vonuar. Nuk ka parti që s'ka diferenca brenda. Ndryshe nuk ka sens. Dhe pse duhet bëhet bashkimi? Bashkimi në vetvete hap rrugën për mua për të bërë një ndryshim tjetër, se dhe bashkimin vetvete nuk bën fitus. Unë nuk mund të jem deputet dhe të gjenjë njerëz të themë. Mirë, por do të ishte hapi i parë për nisë këtë proces. Pa diskutim që është premis, por se po kundërshtoj logjikën që duan të bën deputet. Kjo është e pamjaftueshme për si logjik për ne, se po të ishte kështu, e kishim zgjidhur. U më thënë si të bëmi fitus me logikën si të jemi fitus. Si të jemi fitus. Që s'ka kolektuar që po e bëjnë sot këto logaritë. Individualisht mund të mos jetë vërtet. Kur të keni mund të pyesni. Ndjesit që kanë të bëjnë me një përplasje që ka qenë me forta në kuptimin e edhe të prodhimit të ndasive që ka kulmuar në 8 janar, për të cilën unë nuk besoj që ka demokrat që është krenar, po që edhe personalisht kam kërku ndjes, pa vërsi nuk kam pas rol në atë përplasje, ka qenë një izolim i bërë nga Zoti Basha i partisë, pa e ditë ne, dhe ka prodhuar atë përplasje që të gjithë nuk besoj që ndihen krenarë për të. Gjithsesi, edhe ju keni qenë viktime atij izolimit bërë nga Zoti Basha. Dhe kam thënë që ditën e dytë që nuk kam pas asnjë dijenie për këtë, që partitë nuk duhet izolohen, që legitimitetin e një partia apo një kryetari partie nuk ta jep godina, por ta jep vota etj etj. Pra i kam thënë në kohë këto, nuk është po i them vetëm tani. Pra ky ka qenë qendrimi. A ka diferencë? Po, ka diferencë, po bashkimi, jo bashkimi mekanik, po bashkimi me ngjyrimet që kemi e bën partinë edhe më të madhe. Pra merr dhe elektoratin që mendon në një qendrim, merr dhe elektoratin tjetër opozitar që ka qendrime të ndryshme. Pra, është më mirë që të vinë tek opozita se sa të demotivohen dhe mos dalin të votojnë për shkak se nuk dihen të përfaqësuar apo jo. Doj diçka me zotin Saljani për sa i përket 8 janarit. Besoj dhe kolegët e kanë vërejtur mirë që të gjitha projeksionet i kanë ngelur zotit Bash. Po vetë zotit Saljani ka treguar që ishte shumë aktiv në mbrojtje. Dhe çfarë duhet të them? Të jenë kaq të manipuluar nga Zoti Basha dhe këtë herë dhe para 4 viteve, kur dolën nga parlamenti, unë mendoj se një gabim shumë i madhë që ndronë dhe tek njerëzit e Partisë Demokratike. Dhe më vjen keq që mungon me akulpa. Më erdhi mirë që pak më përpara Zoti Saljani thot nuk është nga gjërat më të mira. Unë mendoj që është nga gjërat më tragjike të Partisë Demokratike. Edhe te kjo, më fal, në qoftë se nuk fillohet të paktën edhe nga një lloj me akulpa e gjërave që keni bër, se jeni tash e vetmi alternativë që keni ngelur për publiku, nuk mendoj se mund të ngriheni që t'i kërkoni publikut gjëra të reja.
Do më thënë që duhet filoni të mamë ke përmisa reale që njerëzit i shikojnë. Dhe 8 janari nuk është hapi vogë. I rikthemi këtyre qendarës, jo, nuk kam qenë mbrojtës, unë kam qenë mbrojtës me argument, por nuk kam qenë mbrojtës i po themi, bërë skala apo kështjell në Selis, kam qenë denoncusi asaj gjëje që atë ditë, pa diskutim që unë kam bërë të gjithë përpjekjet dhe kam thënë, siç e mendoj edhe sot, që edhe agresioni nuk duhet të ndodhte. Por ky ka qenë qëndrimi im. Nga ana tjetër, në lidhje me atë që thoni për mandatet, a keni qenë apo jo të manipuluar, edhe kjo, se ju më keni mua në studio dhe unë do përgjigjem për vete, për te kolegëve të tjerë. Unë kam qenë ndër të paktat që në mbledhje kam bajtë qëndrim që mandatet nuk duhet të digjen, nuk duhet të dërzohen, se lënia mandate do na çojë në lënien e bashkive, si shdo dhe, e tjede, sepse vullneti partit politike funksionojnë mbi një parim. Pavarësisht mendimit që shprehen institucionet partijake, si që ndodhë në çdo institucion, mendoj unë, kur ka një vendimare të shumicës, ti do të ndjekë një vendimare, por kjo duhet ju rikthej në aktualitetin atë që është socialiani, atë që është ngërçi më i madh i momentit dhe një prej kërkesave kontest që i ka çuar opozita në bojkot dhe protest, që është Komisioni i Reformës Zgjedhore. Në kushtet që Sozo dhe Alibeja kishte një kundërpërgjigje shumë të shpejtë dhe një reagim për propozimin tuaj që thotë se nuk ka asnjë shans për negocim dhe as të rreshje, as për lëshim karrige. Si zgjidhet ngërçi Komisioni i Reformës Zgjedhore? Kemi propozim ne për zotin Alibej. Ne kemi. Keni thënë që emri i Zotit Bylgubashi është i panegocueshëm sipas drejtues dhe keni një karrige për i përfaqësuar Zotit Bylgubashi. Ne kemi bërë një kërkesë me gjithë argumentat kushtetues ligjor, por edhe me legitimitetin që t'jep të qenit shumic e një grupi deputetësh, 47 mos gaboj, 47 deputet të opozitës, të cilët kanë propozuar për bërjen e komisionit të reformës zgjedhore. Por derisa është një komision që duhet të jetë gjithë përfshirës dhe ka gjithë palët politike, përfshirë dhe zotin Duka, zotin Mediu, zotin Idrizi, si mos ketë grupi parlamentar, se po e quaj kështu, nuk po e quaj parti, se mos shkojmë tek logjika kush është partia dhe kush nuk është, mos ketë përfaqësimin më të madh grupi më i madh i opozitës. Apo ja, a duhet ta ketë? Është ajo mbi cilën grita pyetje nuk ne kemi gjithsesi dhe zotin Alibeja, ai thotë se keni përfaqësues. Ne kemi i dërguar, po s'ka për ku cilët deputet kemi katër. Ti je kush? Është zoti. Po jam. Nuk jam pra, është me propozim tjetër. Pra komisioni i është me propozim i ri. Zoti Sule do të jetë? A, si e të propozimi i ri, po, të aji Alibeja i Damjan, Alibeja i Muri, unë jam tek propozimi i ri, nuk jam tek i vjetre. Kështu që në këtë sens, unë po them, për nuk është qështje kjo se kush është si emër, mësë, i rritje mund vend një tjetër, logika është këtu. Me qënë se propozimi juaj është që bashkë drejtimi nuk e negocioni, dhe lini një karike për një përvesu e të bashkë. Nuk është e negocioni apo jo ne. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozuar grupi parlamentar i partia. Ka propozuar, për jepi tjo seroj, tjo seroj. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike në të kaluarën, ka propozuar zotin Alibeja. Po grupi parlamentar, pra njëti institucion, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, po propozon sot që bashkë drejtues tjetë zoti Bylgubashi. Ka një realitet që është i dukshëm, deputetët nuk është se fshien. 27 janë këte, 7 janë këtu. Tani, për logikë, opozitën, po pra nuk kam qenë, se zvëndësus nuk shkohet. Se ma hoqe prapë logikën. A ka sens që 27 deputet të kenë përfaqësimin me një deputet, dhe ndërkohë 7 deputet të kenë përfaqësimin me 4 deputet? Ka sens bashkë me bashkëkryetarin? Nuk ka sens. Tani, vim të logika tjetër. Nëse se nuk do të marrë me ju. Po cili do që na dëgjon? Të mban njërin punë, po nuk punove? Por e ka 2 vide këj komision që nuk bën asë punë. Tani, do mblidhet prapë që të blokoj prapë punën, se për këtë e bëjnë ata. Jo, ata ka një deadline që është 15 marsi, që do duhet të ketë një produkt nga shkana. Në që nësë bjetë në kodë vetëm që ta mbajnë peng. Ata ka në disa detyre shtëpje rekomendime për të quarë. Tani, kjo është një teatr tjetër, sepse legitimiteti prapë, dhe këtë e po jo them, nëse do të kishte një produkt këj komision, mblidheshin si që umblodhen me njëri tjetërin, që thanë gjasme kishte ndërmjetësim ndërkombëtar, që reagun gjithë ambasadat, dhe e kishin bërë produktin. Ska ma është teatr për të mbajt peng. Kjo është një reagim për të mos lënë opozitën që të ketë përfaqësues, për të mos lënë që të ketë proporcionalitet në atë komision dhe për të thënë që këta s'merren vesh me një tjetër. Nëse kanë vullneta, ata kanë produkt me cilin do të diskutojnë. Edhe kaq sa po ndodh, janë duke
Majoranca dhe në përgjithësi edhe asetet të majorancës, asetet publike të majorancës, kam parasysh mediat kryesisht, janë duke orientuar debatin rreth debatin mbi sistemin dhe jo mbi standardet. Ky është një gabim shumë i madh. Unë e shoh edhe të partitë të vogla të opozitës, por edhe të partitë e reja, që flasin vazhdimisht për sistemin. Unë e di që sistemi i favorizon partitë të vogla, ndryshimin e sistemit, do të favorizojë ato. Por nëse ata nuk flasin për standardet dhe nuk këngulin që standardet të vendosen të tilla që të pengojnë qeverinë të jetë ai lojtari që do vendos për rezultatin zgjedhor, e kanë kot. Ky sistem, pavarësisht problemeve të 2008-s, janë probleme shumë të mëdha, që janë probleme të përfaqësimit. Ka arritur të prodhojë rezultate të mira, zgjedhje të mira në 2009-ën, në 2013-ën, për shkak se janë ruitur standardet, është punuar me standardet. Në çdo lloj sistemi, përfshirë edhe ky sistemi që predikojnë të rinjtë dhe të vegjëlit, nuk mund të prodhojë një rezultat legjitim nëse nuk respektojnë standardet. Dhe deri tani nuk është bërë asnjë përpjekje dhe asnjë debat me përjashtim të opozitës që flet për standardet. Askush tjetër në Shqipëri nuk flet për standardet, vetëm flet për sistemin. Sikur gjithë problemi është sistemi. Zotin Eza, parimisht mund të keni shumë të drejtë. Është problemi i dytë. Po Kleçka e këtij gabimi ndoshta nuk nis nga agenda dhe orientimi mediatik, por nga opozita e cila jep të karburant, duke fokusuar të gjithë debatin mbi Komisionin e Reformës Zgjedhore në bashkëdrejtim dhe emra Karrigesh, ndoshta me të drejtë. Po këtu humbet sensi i standardeve. Ka të drejtë opozita që e çon debatin tek bashkëkryetari, sepse duhet i dali përpara një Duhet i dali përpara një skeme, se nëse ata kanë vendimarrje. Domethënë aty vendimarrja prodhohet praktikisht nga bashkëkryetarët. Që të dy kanë të drejtën e vetos dhe një kombinim i dy vetove mund të nxjerrë një rezultat i cili i kombinon pikërisht partisë së Zotit Basha dhe partisë socialiste. Kompromisi mund të përcjellim ne po flasim e supozojmë. Ata nuk e kanë mendjen as të standardit as të sistemit. Ata kanë mendjen tek një formulë e cila çon Partinë Socialiste në fitore ose të paktën e bën të domosdoshme për të përfshirë në fitore edhe një grup prej 3-4 deputetësh, maksimumi që mund të marrë Zoti Basha me partinë e tij. Prandaj pyetja është si pengohet dhe si imponohet. Dhe nëse nuk shkatrohet ky skenar për një formulë e cila çon ujë sërish tek majoranca që është sot, unë mendoj se është kot pasaj çdo lloj debati. Si shkatrohet skenari, Zoti Andoni? Jo, ka një problem për punën e standardeve të dyja partitë kryesore. Do ta marr Partinë Demokratike të Bashkuar, flasim për standarde. Problemi është që është sofistikuar ai shumë vjedhje e votave, sa ne kemi parë proceset. Po problemi është ato katër e ke parë sot, vetëm fal, ben vetëm një gjë. Ajo që kërkon OSBE Odhiri është fiks ka të bëjë me standardet. Katër pikat ose BE Odhirit kanë bënë me standardet, nuk kanë bënë me sistemin. Pra, por ato sistemin e kanë nuk është problem sistemi. Sistemi është i problemi i madh që ka prodhuar këtë përfaqësimin e padrejtë. Por nëse diçka. Po. Edhe një herë, edhe kam përshtypjen edhe javën e kaluar kam thënë njëjtën gjë. Sikur të votohesh dhe me sistemin e 92-shit, vetëm të kishte vullnet dhe zgjedhjet ishin të mira. Problemi është ndërgjeshme dhe vetë politika. Problemi është, ta themi edhe një herë, që manipulimi votave sot ndodh një muaj përpara. Dhe jo më kot ju e dini që Zoti Rama Bulli dhe tha, me qindra ere kemi thënë që manipulimi i mundshëm nuk mund bëhet, do të jetë lidhje. Kjo është manipulimi futet te shkelja e standardit. Këtë po e them. Problemi është që këtu nuk ka më vullnet. Për shkak sepse kanë humbur gjitha gjërat në parlament, kontrolli ekzekutivit, kontrolli institucioneve, nuk kanë frikë njerëzit që merren. Sa deputet keni ju te komisioni? Ky është problemi. Sa deputet kanë 47 grupi 47 deputet? Tek komisioni ekzistues. Tek ekzistues do mbledhet e premten. Nuk ka për të mbledh. Jo, dakor, por që është lajmëruar, është lajmëruar. Këtu ka një janë 2-3, nuk është vetëm janë 2-3, 2-3 deputet. Me do të pyesja një gjë tjetër, prandaj. Dhe unë po përgjigjem pse bëhet diskutimi për bashkëkryetaren. Është i vetmi komision në parlament që ka të drejtë vetoje. Pra ka bashkëkryetar dhe ka të drejtë vetoje. Nëse reforma zgjedhore kalon në mënyrë të njëanshme, po themi tentohet kalohet e bllokon një prej bashkëkryetarëve. Pra kjo është garancia që është dhënë opozitës që të mos ketë ndryshime të njëanshme siç ka ndodhur në të kaluar. Prandaj kërkohet bashkëdretim. Dhe prandaj kërkohet që në bashkëdretim të jetë deputeti që ka mbështetjen e shumicës
të grupit parlamentar. Në kohën kur qeveriste Partia Socialiste me kryetar Fatos Nanën, pavarësisht se i kishte 84 vota, i kishte vota të nevojshme për të bërë ndryshimin, prapë tek çështjet e reformës zgjedhore bëheshin bipartizane. Të gjitha partitë politike merrin pjesë. Tani ne po flasim se çfarë po kërkojmë, se duke u bërë nxitim diskutime, duket sikur të fitojë të mundit të kshuë. Bëjmë dha diskutim, po doni të sillim çfarë do të ndodhë. Që të kuptojnë njerëzit më gjë. Ka vetëm një diskutim. Ktu palët që do të marrin pjesë në zgjedhje, do të diskutojnë me njëra tjetrën për rregullat e lojës. Po patjetër. Ky është ligji i elektorit. Jo, besoj është e qartë. Ju pyeta a është opsion? Se ne, Partia Socialiste thotë ju do luni, po me rregullat që do për, që do vendos vetëm unë. Sulej Saljani, nëse jeni pra ne themi me top, ai thotë me plumb. Më thoni se diskutojmë për pjesën e drejtues, a janë opsion? Do futesh në lojë apo jo? Si? Do futesh në lojë apo jo? Me rregullat e atij, këtu është problemi. Po ta bëjmë me tre kryeministra, me tre kryeministra. Them drejt, a është opsion ju pyet? Partia Socialiste ja keni lënë një shtem që ta bëjë këtë gjë. Se e keni dëgjuar në parlament vazhdimisht edhe Nikola që nuk artikulon shumë politikisht, arrin ta thotë, domethënë që ju nuk e dim kush jeni, domethënë. Kush jeni ju që po e kërkoni këtë gjë? Si bashkëpunëtor deputet partisë së parit. Jo, sepse një dhe ka aty zotin Alibej. Zoti Andoni? Gjë kisha për zotin Saljani. Ne gjendemi tamam në një lloj, ta themi, cet note që është në sha. A ekziston mundësia që në këtë bllokim dhe mua më është dukur arrogante kjo e zotit Alibej që si shenjë vullnetit të mirë të bashkimit të palëve, zoti Alibej të marri gjithë rekomandimet të tuaja që ti përfaqësoj në idealist apo jeni jashtë realitetit të momentit? Do pranonte gruaj thotë grupi parlamentar. Po me rastin e laboratorit. Po për laborator, pse më fal, nuk është laborator këtu parlamenti. Jo, normal, jo, kështu si i bëj eksperimental. Më mi çkap çat kapësh. Sa herë kemi qeshur deri tani dhe e qeshur ajo del palle për njerëzit e tjerë. Se edhe sot seria një po qesh. E keni menduar te ide laboratori? Ka ish puritane që të ulini të negocioni dhe të thoni këto janë propozimet tona në përfaqësoni densisht? Nëse politika ka disa rregulla se si funksionon, dhe prandaj ne kemi një profesim, ne nuk e kemi personale, ndryshe politika është marrë vjen dikush nga po themi nga votuesi dhe ja çon direkt atij apo mos e mua. Politika ka marrëveshje mbi disa barime, nëse shkelet kushtetuta dhe ajo që na bën të gjithë që të jemi në parlament dhe të jemi këtu edhe të kemi këtë përfaqësi është kushtetuta. Kushtetuta përcakton disa rregulla se si funksionojnë institucionet. Ne nuk mund të tejkalojmë këto rregulla, themi të bëjmë muhabet po që kështu fshatsha, po themun që kushtetueshmërisht ata ju thonë që ka dy bashkëdrejtues, ka përfaqësues të opozitës. Komisioni do mbledhet të premten dhe do ketë një produkt deri në datë 15 prill. Ju si do t'ja bëni? Do të vazhdoni ta pengoni fizikisht, do të ketë opsionin e mbajtjes së komisionit online. Dhe un po ju them, ne do dalim ndoshta me produktin që ne parashikoni ju që të jetë produkt pa produkt. Dhe un po ju them që nuk ka për të pas komision të reformës, nuk ka për të pas reformë zgjedhore, se nuk ka vullnet. Është një formë për të penguar që të gjithë po themi elementat që duhet dhe që përbënin reformën që po do një jau ripërsëris, po që i kam thënë pak më përpara në mënyrë të shpeshtë që kanë të bëjnë nga administrimi, tek parandalimi i përdorimit të asedeve publike dhe shtetërore, tek shitblerja e votës, tek votimi dhe numërimi elektronik. I thatë se lexuam dhe rekomandimet e OSBE-u deri sot. Pra në këtë sens nuk ka për të ndodhur se nuk do Partia Socialiste, po përdor një pjesë, shiko. Ne duhet kemi edhe një po themi common sense tjetër në publik. Ne themi opozita, po cilat janë aktet që bëjnë që ti të opozit një njerëz apo një përfaqësues i cili vetë dhe ze me fuqinë e majorancës vendin e opozitës. Mund të jetë me opozitë ai, se duhet të jemi pak edhe po doni ju e quajmë, po mua nuk më duket kështu. Jo. Si mund të jetë përfaqësues i opozitës? Një deputet pra, që ka dalë nga vota të demokratëve, që thotë quhen përfaqësues të opozitës. Po quhen edhe ai deputeti me biciklet, kështu quhej edhe ndryshoi. Po jo, Engeli Dalibej është pa biciklet, është drejtuesi komisionit. Po pra, ai që kishte edhe biciklet, se s'm vjen emri, kështu u paraqit dhe ai si opozitës. Unë po them, a ka sens që të quhet opozitës apo jo, se ka disa norma. Unë nuk kam, këtu nuk është çështja se çfarë përfaqëson personal. Nuk ka, edhe vulën nuk e ka. Se po jam përsëris prapë, nuk e ka, pra ka një vendim të gjykatës së shkallës parë,
që njef ku vënden e rithemelimit, edhe pa dashën time nëse doni, apo pa dëshirën time. Në stadin ku jemi, por kjo nuk është vendimarrja finale. Sotineza, ju dëgjova që thatë që nuk bëhet se duan 84 vota. Nuk e dëgjuat kryeministrin që 84 votat duket se i kanë në xhep? Jo, nuk besoj ti ketë në xhep. Vetëm nëse trukon, ai normal ai kur trukon zgjedhja. Kryeministri tha që komisioni bipartizane janë kur trukon zgjedhja parlamentare. Kur dalë modë dhe 84 votat janë lehtësisht të sigurueshme. Kur trukon zgjedhje parlamentare ka të lehtë të trukojë edhe një komision për reformën zgjedhore. Edhe një ligj i cili duhet të kalojë në parlament me 84 vota. Pse nuk kujtoni historikun e parlamentarizmit në Shqipëri, si zgjedhjet e votave, kompromiset? Ky është një moment decisiv. Nuk mund të prodhoj ky moment, nuk mund të prodhoj alternativa të ndryshme brenda një grupi politik. Në këtë rast ndarja është si me fik situash. Duhet Sotineza Kurtoni nuk besoi se ka eksponente opozitës që mund të shiten dhe blihen në kushtet ku jemi. Nëse deputetët e Bashës shkojnë atje, është një çështje tjetër. Domethënë ata janë në një tryezë Sotineza se po tingëllojmë absurd. 7 deputet që mund të japin votën, aq janë mjaftueshëm në fakt. Po, 75, 3 PSD. Dhe 7 të cilat mungojnë. 84. Kjo është matematika. Bile janë 78 ata, se ka ikur zoti Çelë. Jam shumë e kujdesshëm duke pasur parasysh gabimet e zotit Bashës. Matematik. Shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak me pjesën e tretë dhe të fundit të debatit.